Hapse gjumin e. Po. A u kesë u gabu po mati broma tinte. Mi broma dhe mi se keni ardhur në episodin e dytë. Të më lërë të flas. Panderi. Po zotë mas pa energjia. Mi falenderoj shumë. Sa të lezër që më shëmë? E, po, së ta mendosh qëfar sezoni gjatë ka për qënë, edhe qëfar mbështetje kemi nga këj publik më redonal. Po ti... Jo, shumë mirë, po... Më duket mua, po... Ti ja bërë vetës të gjënë. Ja bërë vetës? Po se nuk i lë ata ta thonë që ne ju mbështesim, po i thua ti atyre. Apo ti e tipik. Oke, Romeo! Romeo, Romeo, është tipik. Është tipik si këta njerëzit në përgjithë. Njerëzit. Njerëz mund të thejmë, po njerëz. Po njerëz. Prezentojnë në emisionet televizive dhe thonë, kam mbështetjen tuaj, falënderi publiki dashur, dishim më ndishni dhe i bëjnë lavde dhe flat vetës, të tyre që është kohës, si këto prezentusin, po vërshdojnë. Opa, opa. Që kja? Kush që nga ty? Bosa e mishi e... Kush është më? O, Zot, më ka bërë follow në Instagram. Kendall Kashar Official, që e ta. Kendall Kashar? Kendall Kashar Official. Ajo nëna aty? Po, ajo nëna. Hej, nëna. Se ka... Më ka si djallën e vetë, ashtu më ka shkruajtur. Oke, pëse ka Instagram? Dua Qucu. Ua, sa lezeshëm. Se ka Instagram ajo nëna aty? Po që s'pas ka nëna Instagram. Okej. Që nga fiksi tezja ime, do më thënë, motre mamit. Kush kush tezja? Êshtë të lezërsh me fare. Merë mamin telefon edhe i thotë, thuaj Donaldi të më kthej follow-in. Nuk thotë follow-in, follow-in, se i duke W-ja si vë. Si e ka emri kjo tezja? RVE-ja. Tezja RVE-ja, është fantastike. Tezja të përshëndes. Po, do t'a kthej follow-in. Nuk e di. Përsa i përket gjeneratës son, ju të gjithë që jeni lartë poshtë nga 18 e si, për derin 35, 36, 20, që postoni në një foto në Instagram edhe komenton hala. Shume bukur, shume bukur që komenton hala, të komenton në Instagram. Ti ke gjitha të foto artistikat, mund kesh dalë në Paris me dashurën tënde, ajo veshëm e Rob Dishan, e kupton e të shkuan ajo të bëf të hala ty, që të delë. Që të delë këtu. Pasaj është i opcion Instagram të komendet që është replay aty poshtë edhe shkuan hala tjetër. Tu bëftë hale madhe ty. Edhe pas replay, hale madhe, bënë dhe një replay tjetër të këvetja edhe shkuan, jam bashk me hala lili në këtu, po kjo s'ka Instagram se po shkruan tu bëftë hala lili dhe ty. Oke, kupton? Janë tre hala në i komendë. Që ti këtë anë në Robisane, kupton? Shme bukër. Ose, nuk e di ju ka ndodh ju apo jo, kur keni diçka të rëndësishme që duhet të ndani me ndjekësi që keni në rjetët tuaja sociale, dhe vjen një komend. Ti për shumë mund të kesh hedhë foton e diplomimit të ndaty, e kupton? Se sa po jetë diplomuar, kërë e foton. Unë ja pa shkollë, mos ma thoi ma se se kuptoj. Po, pra. Mirë. Ti ke një rast të rëndësishëm që do të ndash me ndjekësit e tu, dhe vjen komenti nga tezja, RVE-ja, thotë RVE-ja, thuaj mamit, në komend, thuaj mamit që mos t'i laj ata përshirët jeshirë se vjelin. Mos t'i fus me të bardhat, po. Përse lezeshme. Dhe komenti vazhdonë. Vazhdojnë komentim dhe thotë, dëgjo se kur ishe këtej nga shpia jonë për erë të fundit, ke lë një bluze dhe e veshi Neli. Po, Neli është djali tezës. I ri shumë i Nelit. E ke arruar te i bluzen. Ma thotë me koment që kam arruar bluzen. Unë kur dola nga shpia sa jo ma fsheu bluzen. E kuptonë, sëse unë e arrova bluzen. Po, ne i se pak në cika, Neli, bravo të keshe vlajnë. Mbaje se s'ka gjë. Duke shumë ironik. Duke më ironik? Duke është totalisht ironik. Unë jam tipik, jo ironik. Je tipik sarkastik. Sarkastik? Bashk, po bashk. Tipik sarkastik bashk. Po atë mos kanë më. U bezdiset i. Jo, jo. U bezdiset i. Po ti arove, u quam sot në mëngjesne. Kjo është histori vërtet. Edhe i gjejmë gjyshin që po i peshon dhe telefonit. Si peshon dhe? Po i peshon dhe, o këshu. Po i peshon dhe... I kishtë e i telefonit si a me duar. Po i peshon dhe me duar. Po i rëndon dhe me duar. O gjyshin thash. Qa kje mu lali, qa ka ndodhë? Dua të nëzjerë foton e Enverit. Po që donë dhe foton e Enverit? Edhe po i peshon dhe telefonit.
Lidhas, po di gjotë të keqe nipqa, se nxiret fotoja e Enverit me një klik, i thash, s'ka nevoj t'i peshosh. Po për qa e doj, thash, foton e Enverit? Dua ta pështy dhe njerë, tha. I thash, okej, se kjo është normali, po. E di qa s'është normali, që unë kam na një muaj që nuk gjoj në telefon nga boksi, ishtë lagur telefoni, se rije pështyn telefoni, në kupton, e pëtë telefoni im. Okej, kjo... Po duhet a kuptoj, po... Të moqmëve, vetëm p***t më su t'i gjo. Falënderit, zdoja ta nëzirja nga koja ime, nëzore ti, falënderit. Shumë falënderit. Po pra, shumë falënderit. Pastaj është, kjo tezja ime Erveja, prapës është super tipi. Mjafton të ketë një telefon dhe një karikues me vete, se bën namin. E gjej që kishte komentuar në një nga këto lajmet e portaleve. Ishte një lajmë kotë në përto portalet, 25 vjeçarja në Afrikë, shtadzan me 5 njakësh. E kupton? Dhe ishte komenti tezës ti me poshtë që thoshte, hajtë e skajgja, aty fukaralëk i madhësht, po fëmija ka kismetin e vetë, i shkuante tezja ime. A thua ati se ajo 25 vjeçarja në Afrikë do ta lexonte komentin e tezës, fukaralëk i madhësht, po fëmija ka kismetin e vetë, buke e uje, kratë do ju bënë, skajgja. Po. Kështë nga jo, bëje një fëmi se tapen dyërt, bereqetësht, po. Se do të haja, të pia i fëmi, nuk e marri parasysh fare këta. Se në kone Turkut lini poshurës në natona, kanë thë, kush? Të Zerveja ka thënë të? Se sot s'ka në sfuqia s'të pjellin. Apo jo, s'ka lidhje. Të ishë shprej që e thoshte në gjyshja ime shpesh. Oke, pas e janë këto lajmet nga bota që janë për këto faqet në Instagram, këto faqet informative. Janë këto lajmet nga bota ngroja globale. Edhe gjej atë halën time, gjej që shkruan poshtë, u prish bota. Për ngrojën globale. Edhe, tani, prap, poshtë komentit të halës, është hala tjetër, hale madhe, se ajo i prish gjitha punët. është hale madhe që komenton poshtë. Moj Havaj, shkruan, si është ganiu e oj që kartote. Edhe nuk, si bëndon telefon këto, po mendoj se komenti shofin vetëm ata dy, po. Shumë e lezeshme, mirë. Po dhe ne shikojmë komendet dhe lezojmë lajmet e njerëzën në përgjithë. Kuj shikojmë këto komendet dhe kuj lezojmë? Ne kemi një rubrik, pa qavure me lukë që... Endi e kip tani! Pa basërë! Do ndjekim direkt? Do ndjekim? Hajde me mua. Mirë, endi e kip tani! Ju falenderoj, jemi në rubrikën pa qavure me lukë, rubrikë që ju thamë dhe radhët që kaloj që do lexojmë lajmet e portaleve. Lajmet më absurde që nga kam parë sytë këtë javë. Unë me ty nuk jam tani, dikush tjetër është me ty, atë për këdhe laj, jo se ti. Ska lidhje. Okej, mirë, u këtëm. Kjo është një super rubrik. Okej, shumë slogane janë lajmi më parë kalon të tek ne jemi lajmi e tjere tjere. Jo, ne kemi një tjetër slogan. Slogani jonë është, ne dim lajmi për para se të ndodhi. Për shumë, unë e di shumë mirë, more Donald, që nëse do vide një bank. Po mos e thua jo të hëngër të mortja, se vide të vërtete, të vinë këta të krimeve të rënda, pasaj e bëjmë emisioni direkt nga... Njështë i këtu nga komisariati. Kjo është të bërsh burg pa kapur asgjë me dorë. E kapin do sponsor të policinë e shtetin e, apo s'kan lek ta? Ja, nuk kan lek, s'kan fonde. S'kan fonde, nuk nga duhet, lere e lëmë. Ja, në janar nga ka thënë? Okej, filloj me lajmet. Me lajmet e portaleve? Po, të portaleve. Kronja Pola, signomi... Qa për thua, budala? Qa për thua? Mi ka shkuat pilu a greqishtë, është futë skenaristë të në. Me pilu në puntatës ka lëtë, do ka lëshë vëtet në përlajmet e portaleve, Romeo, të lutëm? Apo të njësë unë i pari? Njësë ti i pari, mi qënëse. Do njësim me lajmin e partë të portaleve. Studim. Fetus i busqesh kur nëna konsumon karota, mërzitet kur ha lakra. Êshtë një studim i rishë ka dalë tani. Madje, si pas të studimi, Fetu si qesh me ironi kur dijon këta njerëzit që dalin dhe motivon njerës të tjerë. Qesh, shupo është kap foto e Fetu si që qesh shumë me ironi kur dijon këta motivusit. Një, edhe është parë dhe Fetu si, brënda këti studimi, që Fetu si qanë, kur nëna ha krudo me story, me restoran. Qanë Fetu si, po. Qa thua, ore? Po, ore, vlad,
Ja ke rësuar. Po vërtet o ke lajm në portal. Po mirë të pyesun një gjë. Çfarë është fetusi? Fetusi është ajo që fshin atletet o burr. Nëse ajo është zeza e vogla, po fetusi o. Fetusi është fëmia në bark të nënës, quhet fetus. Ai quhet fëmijë, ti tallesh me mua. Po mirë, fëmijë bëhet në një pas muajit 6-7 kur është tazan këtu. Kemi një tazan? Okej. Jo. Okej. Se ti po fetus quhet kur është i vogël. Okej, mirë, faleminderit. Ke bër atë biologji kur ke qenë klasë 6. Ai se si e më zgjuar se mua ti po ai do të marrë emision e Google-it vet. Okej. Fetusi. Okej, zbulohet misteri i lotëve të Meganit në funeralin e mbretëreshës Elizabeth II. Megani është nusja. Po mirë më qa ka këtu zbulohet në lotët? Do qaj o burë? Është mister, mor. Po që mister o burë? A do qaj? Po do qaj, qaj gjithë bota mos qaj nusja? Jore, për mendim të qaj lajmë një shky, se për shumë për atë ka për Elizabeth II qaj gjithë kuksi, mos qaj nusë e shpis, më më duke qikë shu. Është lajmë absurd. Është komplet lajmë absurd, e kupton? Mirë. Misteri, po kush mund tjetë misteri? Hajtë mendoj misteri. Misteri mund tjetë duke kaluar kra arkivolit, kapi gishtin e voglë aty edhe... E prandaj qau? Okej, do shta kam uqe. Kam uqe. Sepse unë akoma, nuk kam gjetur një ras që nusja të doj vjerën. Po, pse duhet të qaj? Po, këtë drejt, po ndodhë që... Se ka nusja që duan vjerën? Ka? Po? Po, që të gjitha ju fini me thikve është poshtja stikut, 100%, ju që toni po. Kurse ato vjera që thonë po që ne i kemi publik, mund të flënë me vajtën zetë afër kokës e krevatit. Imagino këtë Megani që ka dash të helmoj mbretëreshën me kosin. Pjemi, kosin, pjemi, thoshtë mbretëreshës. Megani, kujti. Pse jeti? Oke, kalujmë tek një lajmë tjetër absurd që redaksia jonë ka zjedhur për ne. I fëshkëllenin organet gjenitale. I moshuari përfundon me urgjensë me testikuj që i nëzini në ajer. Do me thënë edhe njerë. I fishkëllenin organet gjenitale. Po, e kuptuam. I moshuari përfundon në urgjens me testikuj që i nëzini në ajer. Oke. Qa me ndonë se mund t'i këtë thënë mjek urojë në spital atit moshuari kur ka vajt me testikuj që i nëzini në ajer. Qa me nësë ka thënë? I ka thënë për shumë që, o vla, ti nuk je për tu je për të gomisti, mund t'i ke thënë? Jo, i ka thënë, po ku të shfryrën mërë? A, po, edhe kështë shumë t'i ka thënë, po. Ma më përqenë kjo etiketimi. Etiketimi është super, super i lezeqëm. I fërshëllenin, o zoti matë, a thua se testiku kam bërë lice artistik, sikur testiku t'i bjen violinës. Shumë e klarinet. Është lajnë në portal kjo, vërtet, mund t'a shikon. Ne t'jesht po themi ato që kemi lezuar vërdal të javë. Të lutem, Donat, se unë jam indjesëm, të lutem. Po, kur bedh fjarë për testikuj po njërë. Po, vazhdoj. Oke. Zvicër. Në Zvicër, lajme nga Zvicra. Kemi lajme, kemi abere nga Zvicra. Zvicër, kurse një energjin duke bërë durë së bashku? O, do lajnë bashkë? Unë mendoj se realisht ka ardhur dite qiametit, dite qiametit që i thonë. Mos të marrë sapuni në dush me vete, po të marrë prezervativin, se këshu i bje. Që të mendosh në kanë ardhë një atësa studente nga Malakastra. Po, besoj se do shtohet numri lindjeve. Si? Do shtohet numri lindjeve. Po, ato me qa do lajnë, bebet? Dhe ato dyshe do t'i mund të lajnë. I vendosim dyshe dhe bebet. Zvicra e zgjidhi. E zidi. Presim kryeministin që të thot po dhe ne kështu do bëjmë dush. Me sa dijon, me sa informacion kam, Zvicra kanë mesatarën e popullësisë e kanë mbi 60 vjeç, mosha mesatare e popullësisë. E kështu rezik duan të shtojnë lindje dhe i eqin ata. Oke, janë gjithë është, oke, është dush impotent, nuk është dush pa rezik, është e vërtet, oke. Tu do dalë zë dësaj. Po. E di për çfarë të kalojmë në një temë tjetër nga Zvicra, kalojmë në Greqi tek Mali i Olimpit. E di për çfarë është njohur Mali i Olimpit? Po, për perëndit. Janë 12 perëndile, themi. Të 12 perëndite mitologjisë. Po. Po, përveç atyre 12 perëndive ka qenë dy shqiptar në Mali i Olimpit. Asistent perëndi. Perëndi shqiptare avash. Ishin asistent perëndi, ndihmës perëndish. Se çfarë bënin këta mu? Po, shikoj pak të lajmin. Zbulohet ferma e kanabis në Malin e Olimpit. Arrestojnë dy shqiptarët. Është shumë e bukur, është fantastike. Dhe
Po, është fantastika. Po, pse pak vënd ka të ngërtmordja në TPL në këtej tutje, do vesh në Olimp. Po, pse vete në Olimp? Po, shko kush ideja, pra se... E ka një arsye pse ata e kanë mbjell, aty, Ashashin. E kanë mbjell sepse... Këtë loj bari, ti e shet direkt. E kupton? Si e shet. Po e shet direkt ose është bar përëndis, është mal përëndis, të ngërë lartë direkt o përës. Të mba në lartë. Si bari. E, po pas ka një arsye. Po pra, është një arsye. Edhe, për ta mbyllur, do doja që të ndaja me ju një foto shumë, shumë interesante. Po prisa, kam dhe unë një lajmë tjetër. Ke një lajmë tjetër? Po, kam dhe një lajmë tjetër, që është lajmë im. E kam zirë vetë të, okej, kam fjetur me 700 bura, është një vajzë. Kam fjetur me 700 bura, gruaja zbulon varcin ndajt seksit. Edhe kur bëja pazar dhe bleja ushqim, mendoja me vete nëse aji do t'ishte interesuar për ushqimin, për perimet. E kupton? 700 bura, që 700 bura është kështu. 700 bura, po, është, le themi, 100 plus... 600. 100 plus 600 një bërë. Ose 100 plus 300 plus 200 plus 100. E kuton, bura, që unë po ta mendosh u 700 dere nuk kam fjetur vetën, vla. E kuton? Po kusht ta ka fajnë ty që s'flëti? E kupton qa nivelli është... Kur të shkosht në atë botën tjetër do të thotë zoti, unë ta dhash mundësi të flije. Ti s'doje, ajo përshin përgatitur. Ajo mundësi në ka, po. Unë mendoj se kjo goca, kjo vajza, kjo vajza. Mund këtë mbaruar të... Politeknikun? Jo, jo, industrialen, mekaniken, la. Që janë vetëm quna, e kupton? Edhe unë pra besoj që kjo vajzë do gjenjë ideal të mirë dhe do t'i qëndrë korekt. Po pa tjetër, do e që do. Do t'i qëndrë korekt. Do mblidhet. Por e ti e toa me sa ka, po, më shumë shantë se ka kjo vajzë që t'i qëndrë korekt, sepse kjo ka pas shumë eksperienca dhe kjo në fund, kur ditë, kur e bën atë zgjedhjen e fundit... Fjesë nuk ka gjetur të durin, do nuk ka lidhje, ka të bëj me të durin. Po pra, në moment që e gjetë të durin, ajo nuk trathon. Mimi. Dyshoj. Edhe po të gjithë të durin, do qëkoj helikopter në ndër. Nese, e lëm si lajmë. Unë do doja për mbyllje, të shfaqja një foto në ekran. Diska interesante që më bëri shumë për shtypje. Është foto e Joe Biden, kur ka qenë 18 vjeç. Është diska shumë interesante. Apo, jo, të janë dorë të kitje kotë, se zbesoj se ka zi interesante. Joe Biden, 18 vjeç, a kjo është. Më nxirni dhe një foto të një indianit, 26 vjeç. Më nxirni, të shkojmë? Oke, super. Do, kënë e kërkes? Jo, fërndezi. S'ke kërkes? Janë super lakë. Do të shkosh një frances 16 vjeç? Jo, s'ke. Ma, ju lutem regjia, nxirni dhe një, më ndimoni me foto një 16 vjeçari frances? Po, super interesante. Po, oke, mjafton. Mendoj se ka atë momenti që ne të prezentojme të ftuarit. Do të shikosh dhe diska tjetër? Jo, nuk do. Do të shikosh dhe një fush dëmërs? Regjia, ju lutem, shfaqni në ekran dhe një fush dëmërs. Jo, mjafton, mjafton. Se interesante. Është një fush e dëmë, fush dëmërs e përdoru vetëm dy herë. Është super interesante. Shumë interesante, oke. Mendoj se është momenti do na të sepse të ftuar i tani janë shumë, po shumë special. Okej. I pari, që unë e dua shumë, e kam shumë gjanë, është që super artist, unë e dëgjoj shumë, Bardhi! Dhe në dyta, është që super artiste, shumë simpatike, Gjensi Lamirtesaj! Publicitet, flasim pas pak. Flasim vetëm pas pak, mos e ndroj ekranin. More vesh, se e djali mirë ti. Hajde, qau. Milor T. Flash. Milor T. Flash.
Përshëndetje. Faleminderit. Sigur i preket qik zemrat me këta? Wow. Po më duket se me vas lancu sot. Vërtet, ha? Unë s'po marrë do t'vete nga emocionet, do me thëmë. Se më fut në ato ujra? Se më fut në ato tripa? Si është ajo edhe sartë që ty të dhemë, dhombi? Si është? Po me dentes dhe qka më... Po me s'dure. Okej! Do t'jemi në një super intervjist me Bardhin. U mendoj se ka ardhë momenti që Bardhin ta akomodojmë në këtë koltukun tonë këtu dhe të bëjmë një intervjist shumë të bukur. Relaksuse, të vëmë qikë shumë... A do të bësh intervjist, apo do vetëm këndosh, që kja? Po veç po kënojnë apetë, se... Po jo, të të bëjmë dhe një trajtim, të bëjmë dhe një trajtim për të molës. Bëjmë dhe një trajtim shtyre, oke? Oke, kalëm në prafon me Bardhin, Bardh. Oke, unë këtu zëmë? Ase që tutë. Erdi Bardhin. Ajde, për njëri tjetin betojemi. Po kujtë ja themu këtë? Oke, e mi këtyre në studio direkt në dhomën tonë të intervjistës. Prit, Bardhi, a e në gati? Prit, prit. Ju falenderoj. Wow, ca jam. Oke, ju falenderoj për dashurinë tuaj. Ne donim të bëni një përshëndetje speciale për ju dhe duam që ju të na shoqëroni me Duart Rokitje. Gati, 1, 2, 3. Unë me ty nuk jam tani, dikur se tjetër është me ty. A të për këdhe laj, jo se ti. Okej! Nuk e ti pëse nga që kësuar ka që kjo kënga. Jo, prit, jo, prit. Qasht? Prit, po më thonë nga regjia, jo më se bëj. Një cigare do të ndë. Buzën po më përës lën, dua të të shkruaj, mali mua më kama. Gati dhe një cigare të të ndë. Okej, i urello të temë. Se bëjtë qa ka. Bali, fandesh gjerë dhe në studio. Bali, nuk është fare këtë tipi që të tini. Nuk është fare këtë tipi që është ka këto gjërat klishe që fanderi, fanderi për ftesën, fanderi të ju që më pritë dhe tjerë e tjerë. Bardhi e shoku jone, sot do tjetë një super intervjist. Okej, okej. Bardhi, këndove e këngë betohemi. Kjo është këngë që ti e këndon gjithmonë, apo është një këngë që ke njësë atë karjerën tënde dhe këndon me dashuri vetë për shefin tënde? Ta kërkoj njëzit apo jo? Dhe e ke bërë vetë të këngë? Po, po, vetë e këmë bërë me Qelikën, Qelik Lipën. Oke, po Qelikën, po, e përshëndesim, po? E përshëndesim Qelik. Qelik si janë. Oke. Edhe e këna bërë në kodë pandemisë. Në atë kohë e kom spjegu me një intervjis që më shkuj ilegalisht në Kosovë për Macedonia. Po, e qatë njëjtën notë është bë betojme. Okej, po ti a je koshjent, po? A je koshjent sa qifte kam vuajt prej kësa konga? Po s'kam vuajt, ata kanë gjithë vete në këngës. Ata vuajnë që vuajnë, dy gjithë dhe këngën gjithë vete. Edhe sa qifte tjera kanë vuajt në pandemi, se kjo ka dalë në pandemi, se ka qënë pandemi. Kulmi në pandemi, së këmë. A? Po, po, po. Që ti nuk e takoje do të atë, sepse thoshe ti mund të kesh Covid. Mund të dua shumë, po ti ke Covid. Po, dhe. Me maska. Me maska. Jënë taku me maska. A je ko shenë për këti gjënë, që njerës kanë vuajt nga kjo këngë? Po, më kanë ndërgu edhe video. Po? Duke vuajt? Në qa faze të vuajt jështë të kanë ndërguar video? Ate të fundit farë, ha? Fasë më tarë. Na të regonë një histori si ka qënë, si ka qënë. Mënyra se si është kryuar kjo këngë? Kjo këngë u bo qatë natë që thash, këm kalu ku finin ilegalisht, isha pak në stres. Po, u futa në studio, thash përbojna një balot, mas të veç koha është vjesht. E këna bo për... U konë një story që u konë masi ka dollë konga, u bo konga e famshme, okej, boni vetën edhe erdha në Tiranë. Edhe ullëm me një lokal, unë e jetë mirë, Qeliku, po pishim të qka dhe filloj betomi. Po sa këshin fillu me hapak lokalet, edhe i shok krejt goca të e kënu kongën.
Krejt të bu... Video? Po, vajti kape në një qikë t'i kësove. Unë isha atë... Dhe më thënë ishe pak video në... Unë isha atë... Iti më falni, më falni, me këtë në video, oke? Unë isha atë... Atë ullën. Atë ofër. Oke? Kër kush të më një ke mua burë. Jo, dhe si ka më të qio. Jisa njerës të këshinë. Asë një njëre, heq. Që bardi... Asë një. Bardi shkon me godë ndorë, nuk e di qa mu t'ke shenë gin tonik e zëmë se e duke pirë. Që shkon asaj femru sa vritoj, është kënga ime. Po dhe isha me thonë, e, unë e more jom që kërë? Po? Okej. Po jo. Okej. Nuk më ka një ufta s'kosh, bile, me femën e falemderoj që më ka shti me anis fitnessit. Po? Po, që më tha që në televizion, më tha po du kështë e madhe, po dhe në me kënu, tha ti ko kështë i fukështë. A vazhdo, po jo, do t'i thuar që diska asaj vajzës. Edhe e fillova. Kur ta marrës, kur ta... Ajo që ta ka thënë? Po. Thuaj që e ke psikologjike, thonë. Jo, mërë tha, ko kemi stres i vogël. Po, pra, me fillu fitnessin. Jam kështu. Mua, për mua... E falemderoj. Po, falemderi, falemderi, kusht doj qopë. Falemderi. Po, mirë. Jo, thjesht të tha futu në fitness, a nuk ta paguaj ti fitness një përshumë, se njeri është ta thot një fjallë qërë dherë në fundë o burë, e kuptohë? Jo, së të thot... Së më ka shku për mene. Po pra, ti meri dhe lekët, se unë e di që e hidhin lafin këshu ju, po ju e di që ka kosto. Ta, po, oke, në fundë bidhin. Oke, oke, mirë barë, ti e lidhë në Kumanov të Macedonisë Veriut, Po. Fëmirin tënde ke kaluar në Kumanova, po? Po, fix, fix. Oke, si ka që fëmiria jote me pak fjallë? Ndiska, ka qenë e vështirë, e bukur? E, me që amojnë me nuk onë e bukur. E bukur? Po. Oke, ti vjen nga një familje me mundësi apo pa mundësi? Në sensin... Me, po, me mundësi mesatarisht, me thonë normale, si krejt. Nuk është se familja ka investua në gjithë klipet e tua në... Jo. Jo? Jo, po në fillim atë kam familja më ka ndimu në fillim, po. Oke, fillim, të ka ndimu në fillim? Po. Oke. Në fillim o konë gjithmonë, gjithmonë mbas meje me përkroje, me... Oke. Po, edhe klipet, edhe gjithë shka. Po, ti vetë, Bart, këtë dash? Me ato mundësi. Pas anej, ja kom fillu edhe me punu vetë. Oke. Kom punu kamarjerë, kom bullu hargjimit e mija vetë. Me që tani e për milioner, gjitho koncertet tani kam fillua kamarjerën Ka që le të dali nami, thuaj poja milioner se mirës kërë e thonë. Qëtë më shumë e thëmë beso. Qëtë më shumë. E dhe si kanë që fillimet? E në fillime u konë fështirë, pej një vendit lartë. Marë në industritë muzikës u konë këgja fështirë, po... Pa? Dhe ku marë të menajgjimin të SBS, masa ne jënë stabilizu gjonët. Oke, a ke dashë gjithmonë të beshë këngëtar ose reper? Po, si ondër, po jo që i kom kalëzun e kujtëse. Jo? Po kush ka qenë alternative dytë, se mund të keshë gjithmonë jetë ke edhe një alternative dytë, nëse nuk me jetë s'kjo, do të bëjmë shumë. Fakultetin. Fakultetin? Po që të punoje në fakultet, apo thjeshtë të mbaroje fakultetin? Të mbaroje atane. Pastaj, si djetë. Po kure këtoje që mund të bëje, që ti thua, po unë vlejtë, këtë dishim? Vitin e parë të studimeve. Vitin e parë të studimeve? Po. Po, okej, bravo. E ke kuptu erët. Se unë kam një burë aty në lagje, është... Vështë ajë zotria që meret me mirëmbajtjen e palatit, ajë do të betë këngëtarë, po është 67 vjeqë. E më thotë do më marrë shmonë në studio. Fiks në kohë. Në sensi që unë i them që e vështire ke, do qash me e vështisi. Kena me taku tani. Ha? Kena me taku. Po dhe marrë në studio, më bëjmë bastonime atë. Po bëjmë bastonime të këtë tipi. Ti e ke njësë në fillim e ke njësë si reper apo si këngëtarë? Në fillim si reper. Si reper, oke. Kom Me i po pak e kanë ditë që shënia, po kështu me kënu kërkush. Jo? Po, një të... E ndjen vete më mirë si... Si reper, apo si... Me full drejt, ma mirë si... Ma mirë si këngëtar. Si këngëtar. Dhe reper i këngëtarës, po këngëtarë që ta i zhanër që tjeshtë këndonë. Oke, mirë. Ku të duan më shumë, Bardi? Në Kosovë, Shqipëri, apo Macedoni? Ku kemë shumë koncert? Mas ma i dhruen. Ku kemë shumë? Apo Gjermani, Zvistë, që anë të sande, është lëku? Mas shumë të në Shqipëri. Mas shumë të në Shqipëri. Oke, një pikë në Shqipëri. Kore, po mirë. Me në qënë se... Edhe venë tjera i kemi krejt, po... Mas shumë se krejt ko Shqipëria. Oke, oke. Shumë mirë. Dëgjo, me në qënë se... Me në qënë se... Tani e këngëtar dhe jo më një reper. A do Po. A do bërës dhe një reper? Po. Pa bu njërë të të qikojmë. Jo, për të t'ja për shumë. Të janë një. Kënë për katë të poesia për talë, po. Vështë poesia malë, po. Edhe Bardi, u mendoj se ajë që e peri mirë sa ke qënë, ti mund të reposh me ata, apo jo? Apo do t'a këndosh, si e do?
Pa e këshëm, e këshëm repu, ma mirë. E këshëm repu, ok. Masë s'kena bëmë atë. Ok, po të gjojmë, po të gjojmë. Ca pika shi uron bi qelqë. Ca pika shi uron bi qelqë. Po mirë, pësi mund të apën... Ca pika shi uron bi qelqë. Po, ma përkë. Unë për ty së shtjeva, ma... Ma këndo që ka shto, Frit. Në një palat, Frit, edhe njerë, ma këndo atu. Cëllëm përta, sotore, ha? Në këto variant, ma këndo pak shumë. Ca pika shi uron bi qelqë. Për ty unë befas djeva mal. Jetojmë të dy në një qytet. E shjemi rral. Asa kur. Ok, Bard, a kendo një këngë që është bazuar në historinë të personale? Krejti filloj për i vetës. Ok. Po nuk është që i dedikoj personave të ka. Ajde tani se kështu them dhe unë, po s'ka lidhje. Po ja dhe dhe ti, po ti inspirojnë. Nga e merë njësin, nga e merë njësin. Ti inspirojnë, besoj. Nga historit e mija, po. Po pra, jashtë të historit e tua. Oke, ke lënë shumë ose të kështu e për? Apo të kanë lënë shumë? Edhe, edhe. Edhe, edhe? Po pra, sepse ndryshe nuk ka se si bëhet. Se vinë. Vinë bashka të dhe. Po si, endani me fjallë që në fillim të lidhjes? Endani me fjallë që në fillim të hinë lidhe me një prell, e bojnë adhe një maj. A, oke, ditën e punëtorve, shumë bukur, ma shumë. Një maj e prill. Një prill, një maj, oke. Sa janë 4 muaj? Kush është me mirë? është me mirë ajo e një prillit, apo ajo e një majt? Pra një prillit. E një prillit? Dita rrë. Po pse, ditë një majt, ditë e punëtorve që puno, je pikaz. Po qatë ditë punon edhe krye, mo. A, oke, vetëm njerë. Po tani, si e, jenë një lidhje si e, sepse po paras kanë kapë dorë për dorë me një gocë. Po që qërkullon? Me kënë. Êshtë një vajzë një gocë. Me kë presim në të najtë. Ajo që po më thoshtë që paro burë. Ajo atë janë? Po. Amë qita. A jenë një lidhje të një, bro? Jo. Jo? Po pëse? Jo, qëtash. Kur jenë darë për e të fundit? Sa ke single? Falojës. A më hënë, sa ke single o burë, se nuk jenë i lidhje. Po ti, pa u lidhu, nuk bënë gjë fare, plak? Ma mirë që shdo njerë. Qëre, kur je ndonë, ka ma shumë baloda. Që ka? Baloda. Oke. Kongë dashnis. Po, sepse vuan edhe... E kur jem lidhje, ka kongë të lubev. Kështu që... Po tani ti bënë këtë... Që ta shem të bë baloda o burë. Oke, shumë mirë. A, oke, mirë, e kuptuam. Nice, oke, mirë Bard. Në fillimet e tua, ose dhe tani, a ka ndo një reper shqiptar që ty të frymëzon? Ose që ti e ke pas idhur kur ke qenë një vogël? Po, plot për i ty në nashta që sot rri me ta. Oke, si ka qenë historia, me kë një të veçan? Unë i Katilin, e kumë gjuhë shumë si fmi. Oke. E më si kreshen, ledrin. Po? Festimin, sportivit, krejtë shtashion sëtë. Ok, një përshëndesim, dakot, një përshëndesim gjithë. Ok, planet e tua, Bardi, për të ardhme, për karjerën të ndem. Ku e shikon vetem përveç se unë me ty? Nuk jam tani. Ku me ndonë se... Kemi gjithë që ke filluar të meresh me palate, me ndërtim, apo? Po, që tash jam me... Atoj poshtë të blokë për i kom njësë që mora, po. E ke njësë palate të? Po. Me karjerën të në muzikora. Jo, jena fokusu ma shumë në treg shqiptor. Oke. Kena plan edhe për treg gjerman. Edhe kena punu pak edhe në atë aspekt kongë bashkëpunime, për shembul kongët me Azetin. Oke. Që e falem drej shumë, Azeti është artisti... Pa tjetër, pa tjetër. I shpiz tonë, jena një familje, po e falem drej shumë, se më ka dhonë mundësi, më mjoft njerët edhe jashtë kufive, po synimi është me prezentu shqiptarët edhe në Europë. Po, normal, asë për të fjallë. Gëra të të regojnë vlerat për këtëta. Mirë Bard, unë të doja që ne të të bëni një pjëtësar, e një bazuar tek betohemi. Po do betohesh, po do betohesh me zemrë. Në me thënë, tani duhet betohesh, nëse kjo që ne do të themi është e vërtet apo ja. Oke. Oke? Dhe të betohesh for real. Jo, betohesh vërtet. Sepse nuk të jetësën një vit, la, ose dy, me koncerte nuk të jetësën. Po, nuk të jetësën me koncerte, vla im. Oke? Jemi gati të anisim, betohesh ose jo? Në momentin që ti thua jo, one po betohem,
E jetë mirë, të betëm. Oke, mirë, regullojmë. Në koncertës e shkullojmë. Oke, të akorë. Pra në është të mirë të gjitha. është të mirë të gjitha. Oke, Bardh. Betoj që nuk e patur fantazi seksuale për asin vajzë VIP shqiptare. Jo. Zbetoj është do të normalë. Si mund betoj. E kush ka qënë me kë... Kush ka qënë ajo fatlume? Rita Ora. Bardh. Betoj që nuk shef porno. Sa më bërë këtë pitje. E shë një gjë normale, po të apërës telefonin tim vla. Se nuk e t'gjova? Betoj që nuk shë porno? Ja, s'moj mu betusës. Po, si, po, po me dollë, dykon pa tjetër. Vetëm tjesha normal që të betoj, shpytor. Oke. Nuk i qore. Oke. Bardh, betoj... Betoj që nuk e tradhtuar asnjëherë. Betojmë. S'ke tradhtuar asnjëherë. Osa djali mi. S'ke tradhtuar asnjëherë. Bravo, Bardh. Çfarë quan ti tradhti? E tradhti me tradhti. Çfarë kjo tradhti u quaj? Tradhti në famën kur jeni lidhje ose tradhti në shok kur ja ke dhon fjalën për diçka kur e ke shok me tradhtu në gjithçka. Se ke përkuar? Jo. Okej. Yes, shumë. Shumë i nice. Okej, Bardhi, betohu që nuk e kopjuar asë një gjë në jetën të nda. Së po di, të kongë të inspirohemi në kështë që kopjojmë. Jo, mund të kopjush dhe model flokës. Po, nashtat, për shembo, tishat. Vesje, po. Po? Da kopjon nga? Po. Më së të kallëzë. Okej, Bardhi. I merë dhe ti tani. Okej. Se beni shumë pasaj. Okej, betohu që nuk e përgjuar në njërë pas dere. Jus. Se ke bërë asë një? Ja, këmë bërë. E ke bërë? Qa s'po betonë. Së e fortë. Okej, dakor. Betohu që nuk e fjetur asë një herë, kujdes, me asë i fanse. Jus. Jus, se këmë bërë. Qa, e ke bërë apëjo? Jus, jus. Se ke bërë? Se këmë bërë. Sa kotë, se më bërë. Se, se rëzim se ke bërë? Nuk i përzim. Ta një qapo më thuati, që ti nuk e fjetur asinjën me asifanse dhe nuk e fjetur me muzikën tënde në sfond dhe ajo ka thëmë dëndo se pakat këngën tënde. A din që shë bjene? Mu të këtë zënde i gjumi në makinë, rrugës për vajt i ku, ke marrë një fanse, brapa të kasu i gjumi, ke fjetur me fanse. Na shta eksi që kom posë, kom fanse e jam, ja. A? Si? Eksi që ke pasë? Po. Mu të këtë fanse e jo, da? Po. Oke, nice, qëat. A me ikë sen, sa ko kuptim? Po, ka po normalë. Betoj që nuk i ke ngritu në njerë zëri një vajzë. Jo, ja kum ngrit, se kum përmen kong, vjen keq që ta kum ngrit zonit. Okej. Bardhi, betoj që nuk e qënë kur në lidhje me një vajzë VIP. Nuk e? Që nuk e pasur as të edhe njerë lidhje me një vajzë VIP. Lidhje, s'ke qënë një lidhje me një vajzë VIP. Betoj. Ke qënë? Ajt, po, shtëra, ke qënë dhe? Hamora. Emra, gjë, s'ka në cikla. Emra, s'ka në cikla. Ja, ju më konë, ju më konë. Ja, po? Kusë është kjo konë? Emrin, pra, duan emrin. Jo, thjeshtë se kemi aptu një gjindje civile këtë gjithë me top. Me qaj fillon emrin? Me qaj fillon? Me kam qëzi, me qaj fillon? Okej, me qaj mbaron. Okej, thuaj stop, apë të shëtë e fëgë që këllëmë në një opë qërës. Stop. Rë? Rë? Ronela Jatim! Jo, okej, jo, okej. Jo, e kësha thonë... Ja një thonë, një se dhe thonë... Masimus, masimus, qëtësonë! E kësha thonë emnin, po ajo që ta shonë lidhje, s'po du mi pengua. Po që në si ka, ajo ka pas lidhje, o po si bëjmë shumë. A do të shkosh në dasën plak? Po mëre. Në dasën ti me ti zemra ime, eja dhe mos ngurro. Po, se që ka qenë kështë? Dhe ja kështë në... Apo të zemra... Apo dhe në zemra, e t'ja kishë kënduar, po sa lëse. Pa, e kësha kënu në dasëm. Oke. E këtojë në dasëm, betojë, dhe jetë super gjë. Kusë dojë qofë, s'ki po në ndjekë tani. Oke, dakor. E kësha bua. A do akoma plaka, po jo? Jo. Jo? Pa jo ty? Pa jo ty? Nuk e dim? Po pëse sua, po e dua? Po e dua shumë. Oke, pa harë pra. Oke, shumë e lezeshme, por shkon këmë intervjist. Mirë, betohu që... Së pëqoj, mësë qojmë. Jo, ta një së pëqojmë, jemi pëqojmë. Mësë mërzit o burë, se kejtë burë.
Jo, mor, jo, se s'ka pse je gjitha i djalti, ma më një mos jam asta, ngele derdi, jo, jo. Po, dhesht da kishe mbyll, kishe për fmite. Po. Okej, shumë mirë. Kalojmë në një aci shumë të shkurë të publicitare dhe këtemi vetë pas pak me Bardhin. Milor TV. Milor TV. Hajde komësi, hajde komësi, hajde. Hajde, hajde Bardhi. Hajde Bardhi, hajde. Aulodha. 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 E, përmë të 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 Bardhi. Po përse, dhe thënë, po tani kë lea, kush të lea, që po zyter, copa, copa, po mbytës. Ta shumë. La. Ha? Të lea për të? Ta të lea. Ta të lea. E, kafs, e ngërë një morti, e. Të ngërë një morti, shala. Ali e gjithë kjo qunë. Se kanë, në kanë gjithë belaja dhe me këngën që djerë Bardhi, orë. Okay. Rinë, rinë edhe po zhytëm, po mbytëm, e kupton? Okej, okay, mirë! Bardhi ka tekste dhe këngën shumë pikante, dhe ne jo më kotë kemi realizuar një loj që quhet Too Hotter Than Hell, që gramatikisht jam grob me këta anglisht në time, por që ashtu e kemi quajtu ne, Too Hotter Than Hell, që dojet me spes djekës, me salsa, tabasco, shumë të forta, dhe që një loj që ti do të apërsh me Romeon. Êshtë shumë pikante si loj, ndjekim Too Hotter Than Hell me Bardhin. Oke. Okay. Shkon, kjo është loja. Oke. Okay. Hajde, bërë. Je gati. Kjo është një loj që nuk e kemi kopjuar në asnjë vend. Është loj që e kemi ekskluzive vetëm ne. Është një loj që të djeg. E kupton? Po. Se çfarë të djegë ti ti? Po nëse bën këtë lojë të djeg vërtet. Këto janë disa salca që janë le të themi kjo të djeg më pak, kjo më shumë, kjo më shumë, kjo më shumë, rritet i gjithë intensiteti djegjes. Tani shtohet, po. Po, unë do të bëj disa pyetje, okay? E ti do përgjigjesh, do vazhdosh bisedën duke ngrënë spes djegës, duke ngrënë, le të themi, këto pulat. Po, që okay. Këto i kemi kap vetë. Po, i kemi gatuar, i ka gatuar Donaldi vetë, po. Donaldi. Po, i ka gatuar Donaldi vetë, okay? A fillojnë? Lumë shëndur. Okay, që të fillojnë intervjistën unë gjyë pa këtu. Okay. Haje këtë. Këtu ke i qumë është për shplarje, nëse do të duhet. Okay. Jemi gati? Ha? Po, okay. Në regull, Bardhi,
Pse vendose mos ta ndryshosh emrin tënd të artit, po e ke mbajtur emrin Bardhi? Vazhdoj, vazhdoj. Ma mirë, më mënjohë këtë njerës veç me njemër, jo me dy. Me njemër, jo me dy? Po nëse do ta improvizoj njemër, le themi? Tani? Emri jotë artistik, cili do ishte? E kum posë një që e ka posë Eminemi. Eminemi? White Boy. White Boy, okej. Prap me të Bardha. Po. Okej, me... Të pëqenë gjyre Bardh? Po. Po, okej. Edhe Zeza më pëqenë. Edhe Zeza? Bardh e zi, e? Po pëse e kështë më plakë? Se emnin e kom Bardh, mbi emnin e kom Idri Zë. Që është edhe Bardh edhe Zë. Që nga Juventus fare. Që nga Juventus fare, okej. Shumë mirë, Bardhi, sa vështi ka qenë për ty, si ideal i ri, që të njësës një karierë muzikore dhe të arrisë deri këtu ku je sot. Provo këtë tjetën se këto që nga shumë pak të djekse. Provo që këtë tjetën të lutëm. Ha, është djekse? Jo, po kjo s'bën, provo këtë tjetën. Ja, filloj. Ha, filloj. Provo këtë tjetën e më këtë përgjirje. Sa vështir ka që për ty? Aha. Po i dritë në duar të shkerit. Aha. Aha. Shumë e vështir në fillim. Deri sa kina rrit me pos një kong të mirë në treg. Oke. Qëtash, halo ma vështir për më dupët. A, po bën lek plak? Ha? Ha? Po bën lek? Po? Oke, mirë, oke. Oke, qa bënë të e mirë? Bard, unë shumirë jam, të falinderit. Oke, Bard, qëfar do ndryshoje në jetën tënde? Do më thënë, deri tani, qëfar je penduar? Prit, prit, se kjo është pjoti me spec. Për që të sësë që e provova e stash. Për që fari pëndua? Provove që pak. Provove që pak. Nëse ti më pjete, provoj unë, sështë problem. Jo, mos e shëshiro, kaloj e njëra të pasë e shëshiro. Për që fari pëndua? Që fari do këtë e mbraba? Për që e më pëndu? Aha. Së po më lenë me mënu kjo. Për qëfar e pëndua? Dej që thash, së po mbjen me në kërgjët. Ti për qaj e pëndu? Unë? Po. Okej, për qaj e pënduar unë? Këti jo ka i duket letë, veç të këqyrë. U pëndova për ti që bëra. Hamë. Marë një kështu, marë një kështu. Marë një kështu të ti, po. Okej, unë të përgjigja. Nëse do zbuloje... Po, a ka kjo tjetra. Nëse do zbuloje, se dashura jote të trathonë, si do reagoje? Mbush e gojën plot edhe thuaj, me plot gojën. Si do reagoje? Me plot gojën. E duar reagimin të në pasër. Nëse? Nëse do... Nëme, shë kemë një farë. Nëse dashura jote do të trathonëte, si do reagoje? Nëse kap dashurën tënde me dikë tjetër. Po? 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 Si do reagoje, vërtet? Qëfar do t'i thoje? Ja, stanë. A zhjo? Si është do e shifje? E kam që zhjo? Jeta asoj. Jeta asaj? E t'i vazhdo? Na është ta e kësha rej që ato frajere. Nuk e ti Bardhi pëse është bërë me i Bardhë, thani, nuk e kuptoj. Okej, Bardhë, kush është vajza jo, se kjo është pjeti me shumë spes, vërtet, këtu. Kush është vajza shqiptare më seksi si pas teje, kafshoj edhe përgjigjo. Vajza shqiptare më seksi? Vazhdo, kafshoj. Wow. Wow. Tuaja si vlajt vlajt, kur që vajza shqiptare më seksi si pas teja? Shqiptare që jeton në Shqipëri dhe Kosovë. Mos qaj, mos qaj, të lutë, mos qaj. Ku e kam shkën me një qëtash atje? Cilas? Vajza shqiptare më seksi, duan jemë. Së po ti, bre, cila? Po ti, ty të pëqenë se ti djallje. Ty të pëqenë... Po qëla me thonë, se këllot? Po, këdo, këdo. Kush duket më seksi në skenë i interpretim?
Tajna. Tajna. Ok. Wow. Ok. Bard. Kjo është me super spec. Kush është reperi më i mirë në Shqipëri, kafshoja? Kush është reperi më i mirë në Shqipëri? Ai i sigurt? Po. Dhe më i dobët. Më i mirë dhe më i dobët? Më i mirë në Shqipëri, që na prezanton edhe në Europë është Azeti. Okej, më i dobët. Thuaj një më i dobët. Ona. Ha? Ona. Jo, ti nuk je më i dobët. Po s'moj me thonë kërkuj ti më i dobët. Ma mirë po thëmë. Jo, nuk e thotët një më dobët. Vdish këtu, ha? Kemi në i sponsor ambulanse këtu, jo, ha? Oke. Oke. Wow. Oke, a ke pasur... Largova aspet. A ke pasur këngëtar. Oke, e funit, e funit, e funit. Wow. E funit. Ane, përbëj me këto. Ha? Përbëj me atër? Përbëj me mesh, po. Seriozisht? Oke. Po se suzin për djekë, jo spetë. Oke. Jo, jo, të spetë si nuk djekë. Jo, mërë spetë, sa ka djekë, shfarë spetë. Oke. A ke pas... Bardh, a ke pas në një kërkes për bashkëpunim dhe ke refuzuar? Po. Po? Kusht ka kërkuar dhe ke refuzuar? E kam seriozisht, që nuk ta pëlqyer materiali. Po, po, materiali kalon të menaxhmente, pas taj tonë. E nuk i ka pëlqyer menaxhmentin? Po. Cili ka qenë kjo artist? Aha. S'plaj me pak spec. S'plaj me pak spec. E fundit ka pësat që punë. Jo, prit për ta bëjo në ty një. Oke. A ki naj tatuar që ja ke bu dedikem naj kujtë? Po jo, së po du me ditë kujtë. Po? Sigurt. Po kryo po. Mirë e kam bërë. Oke. Rala jo dhe pjete fundit. Cëllë është? Hmm? Cëllë është tatu? Cëllë i tatu është? Po. Veç një pyjtë e abona, a? Si të atu është? Êshtë këtu. Qa kem? Ky është një këshu, një... Fëll, fëll. Një idiotësi, unë jam idiotë edhe kaqë. Fëll, mëre, fëll. Jo kaqë, se pjesë, pandit. Qa do bëje? Jo, jo, mësë e zbutën atë, kjo ka pësha dhe në fundi. Oke, hajde. Prit. Kjo është e jodin, ti e aktë. Edhe pak shto, edhe pak shto. Hajde se zbutën. Edhe këto, bënja të krejt, të krejt bënja. Që ka pyjtje është... Qëfar do të bëje? Po. Më falë, qëfar do të doa? Hullu, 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 se da një shumë. Qëfar do të doje? Që njerëzit të dim për ty, me qëfar të doje që njerëzit mos dim për ty? Edhe njëherë, se s'po të gjoj do të. Qëfar të doje që njerëzit të dim për ty, me qëfar të doje që njerëzit mos dim për ty? Wow, korë se pas në menu që të sa. Ti e poj e buri, fude një kafshat asaj. E kam seriosisht, po jem buri fundin ka fshat, edhe përgjigje. Okej. Jora. Po jem buri, a fut edhe një ka fshat. Skoka në isen. Dhe përgjigje shpeto, se vdishim. Skoka në isen shumë. Pe, a boj më dhe kaj ka fshat edhe... Jo, jo, së mundja më. Qa do doje me këte përgjishë, ora? Qfar doja me ditë njërës për mu? Qfar do doja? Sene personale që si dina? Po. Uha. Qfar do doje që njërës dini për ty dhe qfar do doje që njërës mos dini për ty? Njërës dini për mu që... Këm pas shumë sakrifica dhe këm rritë realiteti. Oke. Edhe mos dinë për mu. Nuk e gjithë që mos me dinë për mu, s'kom nëjë sanë. Sa nuk dojë që dinë për ty?
Nuk kam nai sen, për shaft kështu. Jo? Jo. Nuk po shkoj me nësit, okej, për cilë parë. Okej! Okej. Shkojmë në studio, shkojmë në studio e Donaldin. Donald! Hajtë se të fëtish vlajë! O, Donald! Si shkojmë? Si bëtë vlajti, po hajtë. Dale, mi jam një sy të bukur. Syri ka një lotë! Falenderojmë. Dale, një përna... Si më ka pi bashkë. Da, po. Po, shumë i fort. Unë e kërë Dina. Po, okej, da, po. Falenderojmë Bardin. Që ishte këtu me në sot. Më së mërzet, burë, se vija petë. Jo, jo, falenderojmë. Falenderojmë Bardi që ishte sot me ne. Unë e dua shumë, është super djallë dhe super artist dhe i rujnë suksese. Falenderit shumë për fesë. Duke të kalotë, duke. I temi të strëngojnë nëmët e të vazhdoj të bëjitë, të naknaqi. Okej? Falenderit shumë për fesë, në shumë knaqësi. Se po nuk zore këngë ti, nuk kam që a dedikoj unë pasaj, okej? Thank you. Bardi. Ishi me Bardi! Ishi me Bardi! Bardi falenderon. Oke, jemi këfyër! Jemi këfyër! Me një Romeo që loton, me i djallë të ndjeshëm, me i djallë i cili ka vërtetuar që gjëndrat e lotit i punojnë, me i djallë që ka për një apër para sot, me i djallë i cili nuk është thjesht këtë djallë, po është i djallë që loton. Dhe, kur sot Romeo të shkojnë për të fjetur, nuk është thjesht i djallë që shkojnë për të fjetur. Është i djallë që shkojnë për të fjetur që loton. E kupton? Dhe natën, kjo djallë, nuk është se do ndëroj jo ndra si që ndëroj që do djallë tjetër. Kjo do ndëroj jo ndra si një djallë që loton, do betë më indjeshëm. Okej, mirë falenderojnë produksionin për të loj me speca dhe me salsa pikanti që na dha. Tu të regohet ana ime Dina Kërore. Dina Kërore, po. Je një dhelpër, je një kunadhe. Okej, vazhdojme pjesët tjetët e emisionit. Tani kjo studio do të ndize. Do të ndize se tani vjen ajo. Okej. O, zotë, donim që ta kishim që sezonin që shkoj. Por... Ajo nuk erdi se punët e penguan. Okej. Shkoj në studio Gjensila Mërdezaj! Përshëndetje, Romeo, si jeni shumë vjetër? Po, po, që pari sa, po, po. E sa bukur kjo muzika? Po. Është momenti jo që të duar falenderit... Po, po, se, po, pa tjetër. është momenti jo që ti të duar falenderit publikit dashur, unë për ju kam punuar shumë në këtë gjëra? Apo jo? Si me ndonëte? Po, është me ndonëte se po. Këtë do në tjetë shumë ziliqarë, që nuk është të Romeo, Donald, Donald, ti më falë, Donald. Po, ma fjetër, po se më kjeni ka qina të që në bërë. Dëgja, këtë trotuar juaj është i sigur të këshu, se mos përna mërë një makinë për para. Jo, ta të topit me sigurime e në kaneve. Me sigurime, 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 me sig muzika që u vendosa, jo intro që u fute ti. Hajde bëjmë një challenge, bëjmë një kërcim që u vendosa dhe një regjia. Shtatë apo të marrë në shishtë? I do besh me i djallë! Do besh me i djallë! Po të rapat me i djallë! Nëllë të rajtë gjatë ti! Të gjithën këtë, ti po e bëjnë që të kemi zhurmë në përportale, besoj. Jo, ma, i qne, ma, i qne. Njërë si qasë po bëjnë të dani në përportale, ne këtu me ty folëm. Ok,
Ta akomodojmë gjensilën tek koltuku i madh dhe të vazhdojmë edhe prafon me gjensilën dhe vendosim dhe vathin, okej? Okay? Gjensilë, ky është koltuku. Për një intervist, zjarë fare. Nëse ti ke diçka në mëndje, dhe kjo është serioze, nëse ti e mendo vërtet që unë të qava b***, ti është ma thuaj. U zbukurua kjo studio. Por e këta sigur kanë ngrënë specat i gjithë. Kjo është për të vërtet. Ti ke porositur. Të besojmë jo, mund. Po e thonë vetëm, e thonë vetëm. Faleminderit shumë. Bravo. Faleminderit. Bravo. Okej. Gjensila do të takoj të gjithëve pastaj. Po, të gjithëve do të bëj fotë me regulore. Sot deri në 2 të natës do jemi duke takuar publikun. Po, okej, deri në 2 të natës. Pas orës 2 të më falni, po ne jemi fizikun. Do të rriqe. Si e Gjensil? Si e? Shumë mirë. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe juve për mikpritjen. Jo, thash për ftesë. Aha, okej, mirë. Jo, faleminderit Alisi na erdhe. Ne të kemi ftuar vërtet dhe sezonin që kishim. Po da, ti nuk na erdhe. Po nuk na erdhe, pse nuk na erdhe? Sepse ishte te nuk na la Ledioni. Është luftë brenda mojt. Jo. Po, po, është luftë brenda tokë, nuk na la Ledionin. Sepse Gjensila ishte ftuar te Live Night. Edhe po i thoshin Ledionit ta marrim Gjensilën se duam kështu, jo s'bëhet fjalë tha, edhe nuk na hapi më telefonin, diçka të tillë, nuk e di pse më zi. Edhe kështu muhabeti. Po nëse të kemi këtu si e, si ke qenë? Mirë, shumë mirë. Si shkoi Vera? Vera shkoi, o zot Vera, shqyrë që iku Vera. Së? Vera iku. Jo, ma aty është të klana, jo? Jo. Oke, mirë. Aja nuk ikon asë njerë. Oke, mirë. Po, dakor. Oke. E, mirë, thasë më. Po, që bërë? Vera shqyrë që iku, sepse ishte, du me thëmë, pavarësisht gjithë knejsis që ka marë nga publiku im. Që e dua shumë fort, ka qenë shumë impenjative, me shumë koncerte. Për posa saj, ndjem edhe në qikejsh, jam djerë qikejsh se më zhdashur të aloj vajzën, për thuaj se gjdo dy dit vetëm. Kështu që me zi prisa ta përcil një verën. Po, ka qenë e vështi, s'ka ku vajzës normal. Po, e ke mendua në njerë me besi që... E keni vendos me besi që do të ambani gocë, në vëtëm. Ne përveç se do të ambajmë, do silim dhe të tjerë. Do silim dhe të tjerë? Në të ardhmen. Me qëfar të silim? Lejmë për talës. Me prapër të ardhmen. Oke, po goza kujt si karaktere, themi. Kujt i në gjamë shumë, i në gjamë besit, apo në gjamë të jo? Ajka është një mix... Unë mendoj që është bashkëpunimi më i bukur që kam bërë me besin njërë, dhe kjo s'ka diskutim fare. Oke. Mendoj se a ishtë bashkëpunimi më i sukses që mjetës tënde. Mami im thot që i kanë gjarë Gjensilës, mami besit thot që i kanë gjarë besit. A flasin mamat njëra tjetërën? Flasin, flasin. Kur vjen puna këtu nuk flasin. Oke, d'akord, mirë. Se bësha ka. Qështë e vërteta i kanë gjarë shumë besit nga pjesa e karakterit. Po flas nga ana... Ajo është në rritje. Nga në materjes një gjanë të. Se me sa dimon nga jo që ka ti ke të reguar, ti ke qenë një fëmi shumë i qetë edhe fillove le themi ndryshove rrugës. Qëfar të ndryshoj? Neve përshtatemi. Përshtatemi. Ha, të reguaj. Neve përshtatemi, o Romeo. O, e di, kameleon jemi mëjnë. Po, kameleon. Që që si kameleon, unë një fëmjëri... Unë e vizhires në horoskop, se ditu. Unë dashe. E, që bëhe si e... Mirë, falemderit, i vizhires asie. Mirë, falemderit. Sa kesh më vjen dhe djallë dhe vizhires. E, dhe djallë dhe vizhires, shumë i kesh. Ne vizhires atë kemi zemë. Më duke që jeni të dy. Po, njerë në kash jemi të dy. Jemi të dyja, jemi të dyja. Edhe që po flisim për pjesën e fëmiris, do flasim pak për fëmirinë të ndë? Për fëmirinë. Qëfar të njësoj ty, qëfar të bëri, letë themin, nga një vajze qetë dhe lezërshme në një... Duke qënë se jam rritur nga një super mama konservatore. Një duar të kitje për mamin. Oke. Dhe qojmë në këmë, ma dje. Dhe qojmë në këmë? O, ne fikim kamera. Ne fikim kamera për mamin. Publiku në këmë për mamin e Gjensilës. Lutëm, o
Ne për gratë shqiptare, jo vetëm çojmë. Po, gjithë ta vazhdoj. Që sjellin jetë. Edhe sjellin njerëz me të bukur brenda dhe jashtë, siç jemi ne këtu. Dhe ata që po na ndjekin nëpërmjet televizionit. Okej, shumë bukur. Dhe që na arritin me shumë mundim dhe sakrificë. Okej. Po mendoj për të deklaratën që sillës për gratë që bëjnë gjithë këto gjëra që tha Xhensila, ne jo thjesht duhet të çojmë një këmbë, po duhet të rrimë një këmbë. Po, pse jo? Do të shumë shumë. Rrini me një këmbë. Po një çndron me të dyja, me të dyja. Çndron me ishte edhe tjetër për gjitha këmbët. Okej, mirë, ju falenderoj. Na dhe mirë se jemi të shtunë në atë. Pa ngri të dyja këmbët çfarë bëhet një. Po, hajde. Okej. Shumë mirë. Okej. Okej. Në fakt Ajkun unë e kam takuar, se ishim të fëmijëria të Ajka, se ti ke qenë një fëmijë turshëm, Ajka nuk më duket shumë e turshëm. Ajka thash është kopja e Besit. Kopja e Besit. Copy paste. E kam takuar ditën e parë kur kam dalë Biku, ditën e dytë. Po, ditën e dytë. Ditën e dytë ai ka qenë një nga fanset e tua të çmuar. Ua, e di sa mirë, nuk e keni idë më. Super fëmijë ekspresiv, vetëm i qeshur kështu i dash shumë e dashur. Është lumtur, është shumë i lumtur. Mashallah, mashallah. Zoti e bekoft. Oh, të lumgoja. Okej. Xhensil. Në çfarë moshe ke filluar të këndosh? Po të them të vërtetën fare, unë mendoj se kjo gjëja ka lindur bashkë me mua. Domethënë është dhuratë që Zoti. Ti këndove mamis në dom? Do re mi fa sol la si do. Bravo. Po, shumë e bukur. Kur ka një pasion? Realisht mbaj mend, pasioni im ka filluar që në fëmijëri. Unë domethënë spektatorët e mi të parë ka qenë mami, babi, motra. A ka qenë Besi ai që Besi nuk ka qenë atëherë. S'ka qenë. Besi s'ka qenë atëherë. S'ka qenë. Kam qenë. A s'ka qenë me ty, ose s'ka qenë? Ai ka qenë. Ah, okay. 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 Okay, ç'ç fëmijë, shkoj në për to festivale, koncerte. Po, shkoja, domethënë, e gjithë fëmijëria ime pastaj shkonte në për gjithë këto talent show që ishin atëherë. Kam pasur një zysh Violeta në 8 vjeçare, ajo realisht ka dhënë shumë për mua, edhe ajo më ka zhvillatur zysh Violeta. I binte violinës? Jo, nuk i binte violinës. Çfarë ka dhënë? Ka dhënë gjithë. Përveç gjirit, më ka dhënë ca teknika shumë të mira për zërin edhe më ka spikatur. Okej. Pastaj vazhdova liceun artistik. Pastaj vazhdova liceun artistik. E kush ka qenë eventi që ty të ndryshoi jetën, le të themi që të që nxori në pa gjithë talentin tënd? Do të rregojsha mos mirënjohëse nëse do thoja vetëm një event, vetëm një talent show. Pas gjithë saj njohë Besin apo jo, atë si shkruarin, edhe kjo është një familje apo jo? Ai është shkruar nuk është, po ka syt më të bukur. Po nuk është më bosh për ty. Po çe presupozon që këta di çfarë gjyre ka syt, domethënë, si mund ta di këta gjyre ka syt Besi? Si kam ndonjë asnjë ka qafë. Kjo di çfarë gjyre ka syt. Po bra. Në ditët e sotshme kjo është lëp të sotë. Në ditët e sotshme, po bra. Okej. Okej. Edhe, okej, që gjithë, mos të bëjmë të intervjistin që të pyesim prapë si u takuat e kështu, sepse besoj se ke thënë bollë si ti, si Besi, edhe s'duam të ndalemi në po të njëjta vende që janë dalë për intervista të tjera. Për mëndësh. Për mëndësh, bilek e mbajtë synimin, kemi dozën e fornis, po. Tani, po thoja, doja të qëndroja pak te pjesa e talentit që ti ke, zëri tënd, muzikës. A mendon se Ajka do ta vazhdoj ose do ta trashëgoj profesionin? Do bëhet një këngëtar apo një humorist Ajka, si mendon ti? Ajka ka shumë gjasa me karakterin që ka, shumë ekspresive dhe këndon duke bërë humor të jashtëzakonshëm, kështu mund të them. Këndon duke bërë humor. Këndon duke bërë humor. Kështu që si ta ndërlidhun këtë? Është një bashkëpunim mes meje dhe Besit. Njëri këngëtar, tjetri aktor. Të dyja genet i ka marr lavdi Zotit. Të dyja genet. Që do aktroj duke kënduar ose do bëj aktrim duke ose do këndoj duke aktruar. Mund të jetë një soprano, mund të jetë një. Po.
Po buj, po tu! Okej, do më thërë nuk është se një, nuk zinë në shpi për të pjesë do këndoja për jo. Qëfar të doja që të bëja Ajka ti, personalisht? Unë të doja që Ajka vetëm ti shte e lumëtur, të zgjithë të qëfar ti donë të zemra sa Ajka, është një zogu i lirë dhe t'i hapi krahët sa të doj, ku të doj, për ko të doj. Bravo, të qokë, shumë gjë e bukur, po se doj që tjetë. Prindi, e ka një loj imaginate dhe një loj pritshmërie për fëmijën e vetë. Atë si vetë fjallë që t'ja uronë më të mirën, po, qëfar do doj që t'bëja, një profesion t'i shka? Duke i shënë se unë jam tipike prinder shqiptarë, që duan... Mjeke? Mjeke. Mjeke? Tradicionale. Duke i shënë se e kemi hapër një sipërmarje, do doja shumë që Ajka ta trashgonte dhe... Sigur që do i trashgoj Ajka, po që të jetë edhe të... Të funksionoj akoma dhe më mirë për... Që ti bëhet kra familjes të fund? Jo, se jam aq egoista. Jo, bravo, bravo, nuk që nga këshu. Ne të kemi bërë kokën të naetisht, po, shumë. Cila është gjëja që ty të qetëson më shumë nga fakti që je famshme, le themi kjo vëmendja, qëfar të bezdis? Qëfar të bezdis ty? Të gjithve... Ju jeni vetë në këto kushte, privatësia. E, moj motër. Së do mos mërë vla kur bëhesh me fmi. Në disa raste më, ja kam qënë duke ndruar pelenat e vajzës në mes liqenit dhe kisha një zonjë që rinë të aty do në të bënte foto me mua dhe nuk ikte. Po pëse nuk i të ndërojti pelenat dhe ta bëjmë foto? Dhe nuk ikte, ja ose bëjsh aka, kur ngatrohet si do mos pjesa e familjes me artin. Bëhet kjo pjesa e showbizit që... Êshtë është problem. Duam apo s'duam, e kemi të faturuar, sepse këtë kemi zgjedhur të bëjmë, kështu që... Pra, është... Nuk kam për kompromis, por që thjesht jam shumë e qëtë dhe mundohem që t'jem më... Më diskrete. Jo, më diskrete, mundohem që t'jem më e qëtë, me ato qëka dëgjoj rëtherotu, mundohem që... Kam kërër imunitet, kaqë. Po, oke, normal, dhe është të nevojshme që të kryosh imunitet në tila raste. Do, nëse do zhjibje... Jam vaksinuar. Po, po, dy doza, se më ka më një 18 sotë. Donald i ka bërë një 18 doza. 18. I ka bërë edhe tanish... Edhe doktor i tha, sile një prapë. Sile një prapë, po s'kam vajtë. S'kam vajtë se fillova të kisha probleme. Po si bëri doza. Oj, qaj janë atë. Do doja të të bëja një pyetësor, le themi, bazuar në gjithë tituj të këngve të tua. Okej? A do t'a bëj një pyetësor? A bëj një pyetësor? Ah, okej. Po? Pyetësor janë të qarë e pikë shuditje në fund. Jo, nuk e këngë me emri pyetësor, po fjeshtë të bëj një pyetësor. Për qëfar i thua vetës më shpesh, Gjensila prit pak? Uff, kjo nuk ndodh kur. Unë jam dash, jam njëri u më i paduruar në botë. Shumë i bravo, mi afton dhe andijesh mirë ti. Po mirë? Kjo dash, po mirë, shumë i bravo. Kurë më damë, tonë aranë, që të bëjmë? Cili është mëkat i jotë më i madhë? Cili është mëkat i jotë më i madhë? Atëherë, të kjo pjesë vërdet duhet ndale me një qikë. Oke, oke. Biblia thotë që nuk ka njerës pa mëkate. Nuk ka njerës pa mëkate. Më rëndësishmja është që mëkate të mbulojnë me dashuri. Dhe këtu në vëndin tonë mungon shumë dashuria. Thuaj njerëzë tuaj të dua më shpesh. Thuaj partnerit, mamas, kolegut, fëmijës të dua më shpesh. Edhe besoj se dashuria lanë gjdo mëkate. Jo qdo mëkat, por ataj që dua nuk din të bëjnë mëkat e të rënda. Normal. Kjo është pak po e vërtet. Asi për fjallë, njeri pa mëkat e s'ka. Okej, Gjensila, gjarja jetës tënde që do doje të ndodhë edhe njerë. Edhe njerë? Një gjarja jetës tënde që do doje që të ndodhë edhe njerë. Mëmsia. Mëmsia? Mëmsia. Mëmsia? Besi gazë, mëra. Okej. Besi dua fmi. Besi. Okej. Okej, kush personi fundit që ti ke mbështetur duke i thënë me ty jam? Me ty jam... Po kjo ndodhë shpesh, edhe në rrjetet sociale. Të fundit duan, të fundit. Të fundit, me ty jam. Se mund t'ja kështë të në kështë në tavullim, me ty jam. Me ty jam, vla. Me ty jam, vla. Ja, ty t'fa shparin, me për atë pyetjen. Bravo. O Gjensila ta fusim të pyetjen. Me ty jam, me ty jam. Lërje vla, se është e tepër dhe vasaj t'ash marë, argumentove t'ash me ty jam. Me ty jam. Mund t'ja kështë të Donaldi. Po, po, me ty janë, thë. Apo ishe ti, mos e si në përse daloj datë? Po, një soja ka thënë, me ty janë, thë. Vla, kje drejt me ty janë. Lere. Po, po, po. Kje drejt me ty janë. Se ka umur në një qelsi zemrës, apo qelsi shpis? Tani.
Po jap dy përgjigje, bën? Jo, më duhet ta konfirmoj nga regjia. Nga regjia, po. Ah, po, po, regjia. Okej, po. I harrova. Okej. I harrova. I harrova. Ah, jep, jep. Atëherë, nuk ka se si të humbi Chelsea shtëpis, kur e ke gjetur Chelsea në zemrës. Unë i kam të dyja Chelsea-t. Kjo s'ka diskutim. Nice. Gjësira serioze. Po, gjësira serioze. Edhe nëse humbë Chelsea shtëpis, do gjej Besi. Ah, okej. Po që eshtë një më quna që eshtë i presbetur. Po se thot jam serioze, unë prisa që të thoshte i ka vendos të dy Chelsea-t, ka vendos një arush aty të Chelsea-t. E ke parasysh që mos të të mbasi Chelsea-t që i vënë një këshu unë asë me arush? Jo, nuk e besoj, jo, nuk e besoj këti që të mbasi Besi do kishte hymë nga dritarja, do apte derë nga brënda. Po, okej, dako. Okej, përqishtje e parë, po e dyta, apo vetëm një përqishtje? Ishte? Pyetja e parë për aksaj? Jo, kjo ishte të më thëmë për qërësat, keni më kopje qërësat, shkeni një shpito me të këtë. Po, po, kemi, kemi, kemi. Po, po, i lindit e dy abashë. Si kështë që kemi, jam. Da, farë. Si dashë jam, jam harajshë, dashë. I lindit e dy abashë. Gjensil, si të jem mirë, kur? Kur shfarë ndodhë? Si t'jesh mirë ti kur shfarë ndodhë? Si t'jem mirë unë kur? Kur i ha kosat, Besi. Bravo! Se ka që një e bugur, një video e bugur e Gjensilës ko karantine. 4 kosat! Një ëmri kosat, shumë e bugur, po. Gjensil, sa... Sepse kur ishim në kafe, po flisim e njëri tjetrin edhe... Po thonim që ti këndon edhe këndon shumë bugur live. E këton, sepse gjithë artistë këndojnë, po pjesa dominante nuk këndojnë live. Qëfar këngës diti, le të themi, përsej për këtë trevave shqiptare? Sepse kemi bërë një rubrik për Gjensile, këndoj edhe këtë, sigla. Jo, se përshka ka s'ka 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 Ishte prante ajo ditë. Ti zvje në Tiran, Donatë? Unë, gomar i parë, vi në Tiran, me gomar do t'i, oke. Oke, një këmë nga Shqipëria Mesme. Ha, hamon nga Shqipëria Mesme. E ku t'kalla Okej, shumë mirë. Një këngë të Shqipërisë veriut dhe një këngë Kosovës. Më ndimoni, ju lutem. A, prit. A të qori Lazit. Shumë e bukur shumë. Mora fjale, mora vargun, mora qarkun, me i thur kang. Me i thur kang, bashkë e gjendari, ti këndoj. Se ka pëtë lartë, e? Ti këndoj, adem jashari, ti këndoj. Bravo! Oke, kaloj me një aftësisë shumë të shkurë të publicitare për të këthyër, për të bërë të tjera gjëra me Gjensilën, oke? Oke. Qasive të pas pak. Milor T. Flash. Milor T. Flash. Mos me ndo se unë të harë
Ok, Gjensil, të falenderoj për performansën njerë. Tani, unë kam përgatit bashkë me Romeo në diçka për ty. Ok. Është një surprizë për ty. Jo, së bishtë ka... Ama, ate, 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 ate. Sepse, kemi menduar që të të letëzojnë fatin. Duan të të letëzojnë fatin. Është një miku im, quhet Meraba, Meraba Isufi. Meraba? Meraba. Mashallah. Mashallah, Meraba Isufi. Mashallah. Gjensil, profesioni juaj kë? Zbythëmi. O, dërë! Pyrë, vashtë, të dërë. Nuk është kejtë më kur në misjan. Oke. Meraba. Meraba, nasëllësën. Eve kalë, ali një qinjap, bëjkë baba i qinjap. Bëjkë ka një qinjap, e për një zbilikia pa gjarë. E mitë! Po, mund të ndimojmë të ulesh? Po, fitë ule, më birë, si të ule, mu s'kam qenë asë një për zotin lartë, nuk kam qenë kur. Po, pëse asë filxan s'ke lezuar asë një tje? E ke për e shpa? Për zotin. Po, asë atë... Për zotin. A, që ka? Jo, mu asë një, atë vesë atë kostumin pak, do më prisni? Oke, mirë. Jo, ju ndo të kësho. Oke, mirë, ja, do vesh i kostumin, frita vashë. E, këthemi pas pak të kë... Ka zën radhën dhe në 5 njësit njësit. Ka zën radhën pa presë 5 njësit. Oke. Oke. Do të me një shumë. Apo jo. Bë. Meraba, sepse unë ndërua, se du t'ishte sa me denjë të përpara teje. Ju e dini si doni, ku të doni, falim dhe i që keni arë. Oke. Kemi arë të arqikosh. Kënë qa qytet jeti? Elbasan. Në Elbasan, kemi mbajtë shumë radhë për të arë. Keni fut me mikë do me të. Pa, pa. Jam lindën, rritën në Elbasan. Po të pse flesi Shkodran? Me Shkodre më i ta marrë, shamë i nashë. Sipse jam në Elbasan. Në, pra ndaj flesi Shkodran. Ka sens. Ka sens. Qabane babë. Qabane babë. Mua po më thonë, që qka unë të them ty, mu ma thonë ty. A ka kuptim? Jo, nuk ka kuptim. Zërë e se kuptuam. Po, ma thonë, po ma thonë ty. Ma thonë ty. E po të thomë ty. O, Zotë. O, Zotë, hërë. Qka ti zjenë, e ledzoj unë dhe ma thonë vesh, me ta thonë ty. Regjia. Ta thotë regjia me ty. Po regjia se ty. Gjindi është më i fuqishëm se ti e se unë.
Ose ty. Me i hapi, ti ke shkuar në një të shkuar shu the? Asnjër. Unë jam shumë besimtare dhe në besimin tim nuk lejohet. Nuk duhet, do me thënë, neve planet tona i di dikush tjetër që nga ka kryuar. Kështu të ndërë. Jam një mesaj publik, mos shkoni. Po, mos shkoni. Se ju rej një përgjë. Po pra, dhe kështë në mërë si detyruar sepse paguat. Po paguat. Kështu të ndërë, po tanë të mu falen. Okej. Tu janë tonë letrat. Doli një queen atë. Me shpat, një njeri me shpat. Okej. Tu janë tonë letrat. Me i bërzi, me i ledzu, se si djetë, qëfar gjindin atë thot ne, e ne qëfar i themi ati, me në i thonë prap ne, e unë të them, ty. Në trego, cilën do me ditë, e cilën nuk do në me ditë. Me të thonë ty. Pa! O, kaps, o, kaps! O kapsh! Gjindi për mësot me të dëndorën. Cilin do në me zjedhë, mos u vëno se gjindi për bëhet me nerva. Për mësot gjindi rritëm, rritëm. Rota e fatit. Porta e fatit. Rota e fatit. Rota e fatit. Shumë interesant ka me kënë kjo rota e fatit. Me pa, që fa rota e fatit thot për ne fatit. Fat bardhët. Oh, rote fatit, rote fatit. Rote fatit në rote fatit. Rote fatit të ndë rotuliset, rotuliset, rotuliset. E vazhdojnë e rotuliset. E rotuliset. E rotuliset. Edhe ka që banë. Kaq? Veç rotuliset. Rote fati vetëm rotuliset? Vetëm rotuliset. Që nga i zoti kë? Vetëm rotuliset. Sko mëri informacion për rote fatit. Vetë pyty. Ku donë me që fatin ti, me i thonë fatit të rotuliset të ty. Me ndimu ty. Jepi një loj informacioni fatit, se ta ditëm e që. O, fat. Për që farë lutë është ti? Unë lutëm për shëndet. Për shëndet? Unë lutëm për harmoni. Për harmoni. Unë lutëm për sukses. Sukses, shëndet dhe harmoni. Të treja, rote fatit do t'i sjeli, daq fatin, rote fatit. Qilën për zjedhë tjetër, moje bukur vajz? Forca. Forca, me ta thonë, forcen si ashtë. Tek karta e forcës, model gjensil që familja jote do t'zgjerohet dhe do t'bëheni t'lumtur. Do të shtoheni e do të bëheni veti katërt. A keni... Po, shumë thëmë. Shumë po më thëmë për zotin, gjërë. Pa, në shtu thëmë, po, veti katërt thëmë. Kur, a që vërtet? Apo? Kam planet e zotit. Po, mirë më planet e zotit, ma se besi bëna i gjërë. Se planet e zotit... Besi, më se shajtë. Po, pra, pra, dhejtë, planet e zotit. Keni në i plan juve? A e keni në i plan? A keni në i plan, po më pëtë gjindi, a keni në i plan, a keni në i plan, për ty, për ju të dy. Planet janë dhe vazhdojnë të jenë. Aha, po, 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 oke, shumë. Në bo 4? 4, 5, 5, 5, 3, 5, 3 kalamaj, 3 përpinja. Zedin në shka tjetër, zedin në shka tjetër. Gjukimi. Gjukimi, shumë syke, ke syke. Jo mori që tjo të thotë, dy mori, o, asë zotë i ma. Ky kalors i gjukimit vjenë rotull dhe bërtet që ti ke shumë këngëtarinat. Dhe do t'ju presish karjerën në mes me shpatë në ti. Cilit këngëtar do t'ja presish karjerën me shpatë në ti, ose këngëtare cila doj qofta jo me ty, pa ty. Për ty. Për ty. Kush është aje këngëtare ose këngëtare që ti do t'a... Qa të thot motra jote për këto më bërë? Po ku di unë të keshim vlaj? Janë shumë. Shumë? Se bëjsh a ka... Mama se i natë, jo i natë. Ja, ja, sinqerisht, po për zotë i lartë. Jo, jo, nuk thash që të gjithë i kam qefe dhe që jam ardash se kundrejt artit të tyre. Por që t'i pres karjerën unë, në shqik fjale madhe, me i pre buk në gojës.
tjetrët. Nuk bëhet, është vajzë mi, nuk bëhet. Okej, nuk e bën çensilata, morë dash. Zgjidh një kartë tjetër, lutem. Queen edhe vlla. Çfarë është kjo? Queen. Queen. Baba. Queen, okej. Show kulla. Kulla po Queen. Kulla, kull. Queen lezon. Queen o zotri. Queen o lezon. Ship në gjuhën gjindëshe. Është kulla. A, gjindëshe. Kusë të do skenaret të të ju, pari zotë. 25 lek të të. Okej. Okay. Aguero me, Donaldi. 20 i kemi dhe fillim, 5 lek fund, vazhdo. Po, me ta dhonë drejtë, me u knajsh, sa del nga zemra, me i lonë këtu, me u knajsh, me ty, pa ty. Për ty. Okej, për ty. Okej. Shoh, kulla, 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 t'larta, kulla, mashallah, kulla. A do bani në i palat, në i lejë ndërtimi? A? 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 A ka në i lejë ndërtimi? Inshallah, fjalla jote vështë përëndis. Karim, a thot gjindi e unë ta them ty për ty. Si me qef, këto si përmarjet na janë futë qitë për shumë bëllë. Okej. Edhe? Pse jo, why not? Pse jo, nuk më gënjen gjindi mua, një letër tjetër. Ju lutem, zini, ju kanë gjelë dhe kafe. E fundit është kjo besaj. E fundit, do me e bat fundit, bëjet fundit. Nuk e të fundit. Më mbyllë dhe se kemë lu makinën dyrë që Çdo thon bota, more. Po çdo thon bota. Ah, bota, çfarë thon ka bota. E bota, bota. Ç'tot bota? Bota mban vesh dhe thot që në shtëpi ka shere mes katunarve. Au. Si bota. Toke xanon. A? Po? Ka vallaj. Po mes kunatave? Ka, valaj. Dhe mes kunatave? Ka? Besi me motrën time. Se di e di gjindi për ju. Po, besi me motrën tane. A ka shere mes kunatave? Unë time ne kam kuditë, vla. Zdi për kunatën tate. Kuditë, oa. Që nga perfekte. Po se ka shmirë thua se shpa gjira, pa, normal. Se shpirë. Oke, po besi me motrën tënde? Han. Han? Han. Ku han? Nga këmët? Ka pëshonë? Shko mirë, besi? Hajë, për që është e biznesi. Për që është e biznesi? Okej, mirë. Gjindi po më thot që po më gjenjerë, vajzë e dashtë. Qa po tonë gjindi, ama? Gjindi. O, gjindë. Shfa që dhe një edhe më trego? Aha. Okej. Deri këdiku ashtë e vërtet, po jo dhe e vërtet. Deri në fund, se për ty, me ty, për ty. Si dhe diska tjetër, edhe në bjullin. As njëra këto? Interesant, interesant. Po për thot gjindi që duhet me mbyll, se bolu knashe. E njerëzit me fjetë gjumë, e me u knashe dhe ata në gjumë, me ti për ti, me ne për ti. Okej, mirë, kjo ishte deputatët në qësila më të sajnë dhe me bërë në vërë qësila. Prit një sekundë, për para se... Një du të atë bërë. Shpëtova. Se që patë? Jo, shpëtova. Okej, se që zotë. Oke, ishi me Gjensila nërke, jesa! Gjensila du në të fosë të diska, du e të diska? Jo, oke, ne. Oke, ju fajnderi që në ndojshët, Bartos, që jemi? Të shtunën e asë me ora 21.00. Dhe të fosë të prende, ne? Po, iku ajo kojtë të gjithi të prende me more Donald. Që jemi të shtunë e asë? Fajnderi që me ndje, jesu me mirë. E, fajnderi që në ndojshët. Do shemi të shtunën e asë me një tjetër puntatë shumë të bugur. Ju tuam shumë. Love you! Gjitha, qa ty për ty! Për Elisabet në dytë, qau gjithë kuksi, mos qaj nuse shtis, më më duke qikë shu. Êshtë lajmë absurd. Êshtë komplet lajmë absurd, e kuptonë. Mirë. Beto që nuk e qenë kur në lidhje me një vajzë VIP. E kësha thonë emnin, po ajo që ta shonë lidhje, s'po du mi pengua. Po që si ka... Një cigare do të ndes, po zë po më përës, do atë të shkruaj, Mali mua më kama. Aki, naj tatuar që ja ke bu dedikim në ikon. Po jo, po du me ditë. Po? Sigur? Në shkrytu. Ka o kem? Kjo është një këshu, një... Fal, një idiotësi, unë jam idiotë dhe kaqë. Unë jam tipike prinder shqiptarë, që duam... Njeke? Njeke? Tradicionale. Ti ke shumë këndkarinatë. Dhe do t'ju presish karjerën në mes me shkatë në ti.
Janë shumë. Shumë? Të bëjsh akam.